Najsilniejsze number must be a kanonem do matany. Was że szef must be ready. W tym sensie szef aż dbór do to se kady szkać u szkoły. Na odmienne tio se ty szkać u szkoły me czyste na harandę. A në sejqe që u nasë në kërëjit është temë, nuk përbën problem. Nuk përbën problem, mund tjetë thjesht dhe një sprovë. Nëse shikon libra fetare, por se to, së shkuranë, nuk është të bindu plotësisht. Libra të përgjësi janë mbarësi dhe njërësi në ndërë. Kështë që, hajë e dhe të shalë.